Jam e shumë imersione në jetën teme. Jam katër gjana malashtore që ka nëllë për komunitetin shqiptare. E para, e ramja komunizmi në Shqipni. E dyta, Kosova shtetë përmbarën. E treta, Nana Tereza o bashejt. E katra, si komuna Tuzit, vitar për Shqiptarë dhe përmjë të Shqiptarë. Që e ka pilu para i 10 vjetëve, fitimi parë, që Tuzi e Malësia ka kërku i komun që e ka meretu, fitimi parë, fitimi dytë, që u bane bashkë shqiptar që mi e marë komunën, e fitonja tre që ishte vërtet, fitun e komunitetin shqiptarë. Zot ju me kof, zot i me kof shqiptar, kundër që jenë në bot, e pitume, e gzume, nëse mi të në puna.